Kjo është njëra nga studiot ku zhvillohen debate të ndryshme politike. Si në studiot tjera, edhe këtu shpesh ndodhë që gjua e debatit të devijoj nga tema për të cilën janë ftuar mesafirët. Jam rrët e këmë televizion publik, në atë në mirë. Jo, ti ke marrë urdhën, po mirë bënë që në zbatajur, në atë në e jam konë. Shumë vetë, jam konë ma ushtarë. Ndodhin ofendime nga më të ndryshme, largim nga studio, e ndonjëherë edhe tentim për leshje fizike. Ridvan Berisha, prezantuesi emisionit politik debat në RTK, tregon se ai falë përvojës nuk bije prej emocioneve në situatat të tila, por kujdes të menagjoj situatën duke respektuar standardet. Nuk bashkjetoj me emocion në debat. Përvoja është një argument i jashtëzakonshëm që të formëson, të ndërton, të kryon raporte me figurat e jetës publike dhere në atmosa e një pjesën publike edhe pjesën një publike. Prandaj, në shumë raste, kur në këtë studio ka pasur edhe deformim të diskursit publik dhere në akuza dhe personale, e kështu unë nuk e kam përjetu atë emocion që ata ju në mënu me transmitu të votus të vetë, sepse diskursi në akuza personale shpesh kthehet në karburant votash në Kosovë. Kush je ti? A je si nona, a je si motra? Profesori universitar Milazim Krasniqi, gjuhën që po përdoret në për studio televizive, e shes si mungese programit të partive politike, të cilin ato do të duhej ta prezentonin. Nona sa motrës, kujtaj ke go? Janë shkak që dhe pasoja të ndërlidhura, e para besoj që është mungesa e programeve të partive politike dhe mungesa e doktrinave të qarta politike, prandaj ata nuk kanë program koherent cilin do të shpalesin para publikut, me cilin do të regonin se çfarë do të bëjnë fjala vjen me çështjet sociale, ekonomike, shëndetësinë, kulturën, pozitën ndërkombëtare të vendit, raportet me fqinjet, raportet me bashkimin evropian, dialogun me Serbinë, mediat, e shfrytëzojnë konfuzionin e partive politike, dhe pastaj ato për të arritë shikueshmërinë edhe për të arritë klikueshmërinë sajojnë tema realisht që ka të lidhura me senzacionin, janë të lidhura me elementet të spinit, të ideologjisë, gjuhës, urrejtjes, edhe të gjitha këto pastaj kanë të bojnë me një publik, i cili për hirtë të së vërtetës duhet thonë është histerizua në mënyrë enorme, sepse thjesht e kanë fut në këtë rreth, e kanë fut në këtë karrem, dhe publiku tash në fakt ma pak kërkon qartësi debatesh politike të mirëfillta dhe programesh, dhe shumë atje për kërkon skandale. Po kujna i ki gati? Edhe përfaqësuesi i Institutit Edumedia, Dren Gërguri, thotë se janë të shqetësuar me gjuhën ofenduese që po përdoret në për debate politike. Ne konsiderojmë që është shumë e rëndësishme që personat të cilët janë të ftuar në emisionet ta kuptojnë që po i drejtohen një shoqërie dhe ta kenë parasysh që duhet kenë kujdes në fjalorin që ata e përdorin. Ne jemi të vetëdijshëm që kohëve të fundit kemi pasur një themi ngritje në shkallë të përdorimit të gjuhës së urrejtjes dhe gjuhës fyese në për emisionet debatuese, çka nuk do duhet të ndodhte, sepse po e dëmton sferën publike. Unë i shoh përgjegjës dhe autorët e emisioneve, sepse ata i thrasin mysafirët e njëjtë prapë në atë studio. Nëse ty të ndodh një herë, edhe është drejt për drejt, mund të arsyetohesh, po nëse njëti mysafir ty të vije prapë dhe e përsërit, nuk shoh arsyetim prej përgjegjësisë si autori i emisionit. Sipas Berishës, mysafirët janë të njoftuar që në radio televizionin e Kosovës duhet të janë të kujdesshëm me gjuhën që flasin. Zakonisht e dinë që në RTK, kur të vinë të njëjtit mysafir, për shembull që në të tjera studio përdor një diskurs, s'po du me thonë banal, po diskurs jashtë do standard etik, ose që nuk përdhon një model edukativ për njerëz, në studio tona gani jo vetë të debatit, i cili këtë vit i bën 14 vite. 14 vite janë përvojë e jashtëzakonshme, unë mendoj me elitat politike që i ka pas ky vend, me eksperiencën që e ndaj me qeveri të ndryshme, me situatat të ndryshme politike, nga matronat e mundshme, gjithë kjo është përkthyer në eksperiencë dhe
zakonisht në RTK ata janë më të kujdesur. Jo vetëm në studion emisioni debat, por shikoje përgjithsisht i programin e RTK-s, cili do politikan që graviton në programet tona, e ka një raport të kujdesit më të theksum në raport me media tjera. Që të respektohen standardet etike, si pas profesor Krasniqit, duhet të gjithë këta komponent të bëjnë punën në mënyrë më të mirë të mundshme. Partit politike do duhet të dërgoni në debate njëshin kompetent, njëshin ekspert të fushave të ndryshme dhe që të aftë të sharojnë qëndrimin e partis dhe jo zhurmagji që shkojnë atje për të provoku ose për të bëjnë konflikte. E dyta, mediat do duhet për një mend të respektonin kodin profesional dhe kodin etik, edhe ato kodet e misilir që ka se cili medion me zvete, do duhet të hisnin këto opinionet që nxisin gjuhën e rritjes në vismas në rritje sociale, ndërsa publiku për një mend duhet të ndërgjegjësohet që nuk ka dobi për këtyre lloj debateve, cila ka zhurmë dhe ka sharje, dhe thjesht ka njëherë tham, është ma mirë me shiku filmat vizatimorë, se sa me shiku debatet padobishme cilat ma shumë krijojnë nervoz se sa që japin informata. Pra, se cili akter, partit politike më vete, mediat më vete dhe publikë më vete, duhet të ndërgjithsohen për këtë gjendje dhe të heqin dorë për kësaj. Edhe më shqetësuese e bën këtë fakt se gjuha e përdorur në për televizione po bardhë në për rrjetet sociale e me tendencë edhe në rrugë. Ne duhet ta kemi parasysh që edhe kur shkruajmë në Facebook, është një fjalë publike e cila edhe mund të dënohet. Shoqëria jonë nganjëherë kemi përshtypjen që mendojmë se po e shkruajmë Facebook, s'ka peshë publike. Faktikisht është njëjtë. Sikur të dalësh në televizion dhe ta thuash në një emision, sikur ta shkruash në Facebook, sot është identike. Nuk mund thuash që ose arsyeja tjetër që nganjëherë po e përdorin është që e thash në shaka. Këto çështje nuk mund të trajtosh me humor. Nuk është çështje humori kur i thua tjetrit dhe fyn në bazë racore ose në bazë etnike ose në bazë gjinore. S'ka shaka aty. Edhe këtë duhet ta kemi parasysh edhe ne si shoqëri, edhe pastaj mysafirët që janë aty. Ne nuk duhet të harrojmë që ata njerëz aty janë të kësaj shoqërie. Nuk është i ndërgjegjësuar për rrezikun që japin mesazhet e gabueshme, sepse i paaftësojnë njerëzit me marrë vendime të drejta. Edhe në këtë rast, na kemi nevojë për një futje të edukimit medial në përshkolla, në arsimin publik, që gjeneratat e reja të dinë se si të ndërtojnë raportin me mediat. Kemi nevojë, më thonë të vërtetën, edhe për një efikasitet më të madh gjykatave, sepse në momentin që ka shpifja dhe gjuhë të rrejtjes, në fakt ajo është çështje për prokurorinë dhe duhet të adresohet në gjykatë. Një ditë të hidhur mund të shëndrohet edhe në veprime. Dhe nuk është që s'ka ndodhur. Në vendin tonë ka pas raste të dhunës, maskerimit, po ta shikojmë edhe vitin 2004, ato trazirat e hidhurat 2004, edhe ato i kanë qenë, kanë pas një element të reakcionit ndaj raportimeve mediale. Kjo dukuri jo e mirë si pas njozve të fushës duhet të ndalohet nga kryuësit e saj, e ndërsa në përshkolla duhet të futet sa më shpejt edukimi medial. We'll be right back.